Delegacioni i Kosovës i udhëhequr nga kryeministri Avdullah Hoti tregoi detaje lidhur me marrëveshjen e arritur në shtëpinë e bardhë, e cila është nënshkruar edhe nga Serbia. Ai foli për liçenin e ujmanit, pikë që solli mjaft tensione brenda koalicionit qeverisës të Prishtinës, aq sa vonoi dhe arritjen në zyrën ovale të ekipit të Kosovës. Jemi pajtuar që të bëjmë një studim të fizibilitetit. Pra departamenti për energji i SBA-ve të bëjë një studim të fizibilitetit për liçenin e ujmanit, për mënyrën se si do të përdoret uji i këtij liçeni në të ardhmen, si burim ujitje dhe si burim energjie. Vetëm kaq, kjo është e vërteta sa i përket kësaj çështje. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, fillimisht tha se ishte kundër marrëveshjes, duke kontestuar pikën për ujmanin, por më pas ndryshoi mendje nga braktisja e koalicionit qeverisës, duke theksuar se është i kënaqur që janë dëgjuar shqetësimet e tij në marrëveshjen e nënshkruar. Kryeministri Hoti, ndër të tjera, bëri me dije se Kosova do të pezulloj për një vit aplikimet për antarësim në organizatat ndërkombëtare. Kemi marrë zotim gjithashtu, na është kërku që gjatë për një vit ne të pauzojmë në antarësim në organizata ndërkombëtare, jo për njohje të reja. Gjithashtu pranoj se Kosova do t'i bashkohet iniciativës për mini Shengenin Ballkanik. Na është kërku drejt nga presidenti Trump që të bëhemi pjesë e kësaj iniciative regionale për të kriju një zonë televizis e lirë të qytetarëve në regionet dhe këto e kemi pranuar.